Edhe njëherë, me që e kishim e raka atë për të më futur mua dhe administratën e re në shërë me administratën e vjetër. Jo, nuk kam ne vim edhe nga shkencat politike, jo vetëm nga një sekund, jo vetëm nga shkencat urbane, dhe të garantoj që ai që hiqet sot nga puna, do rimeret kur të vemi ne. Dhe po ta sqaroj, nëse nuk është produktiv në shërbim të qytetarit, pra pa tjetër që do ikë nga puna. Pa diskutim do ketë zvoglim të administratës. Në qofë se është dikush që me rogën kotë, vetëm se i lëpijet. A e dini ju që sot, në këtë moment që po flasim, është duke u shkelur rrugë, a i ligjik prej 4 muajsh, asnjë urbanist të drejtoria e studime urbanistike pjesore që ata i quajnë planet detaruar vendore, nuk meren më me detyrën e tyre të gjithë, po zbardhin leje se e din që do ikin. A e kupton që ky është një krim? Edhe të gjithë do kemë probleme nesër. Çfarë duhet kuptoj që 4400 punonjës gjysma administratës janë thjesht lëpirës? Nuk e di, së zura në gojë fare shifër. I nderuar, nuk zura fare shifër në gojë. Po sa po vra shoqja jote e politikës, sa po tha që nga 265 120 janë nepotist. Atë çfarë është nepotisti? Lëpirës si aty që e ka futur pa të lutem tani, të lutem dash. Jo mos më lut mua, unë po flas vetëm fjalët e mia, s'ke pse. Jo, shkelje, është konflikt interesi. Zotin Bogarabo, nga puna do ikin ata që kanë shkelë ligjin, edhe më shumë se do ikin nga puna, do kanë edhe probleme të tjera. Kur ke lidhje edhe konflikte familjare dhe konflikt interesi, të ndalohet ligjërisht. Dhe nuk është problemi se sa njerëz do hiqen nga puna dhe sa njerëz do merren. Çfarë do të vini një etiketë ju në nepotizëm? Jo, ja kanë vënë vetë. Siç zotëri ja kanë vënë vetë etiketën që kur vetë quhen pas. Jo, do i mbajmë në punë rin kon. Ja kanë shëtitin në përbashkëti, do të kënaqesh ti. Jan zotëri janë vetë etiketuar që në momentin që e kanë krenaritjen patronazhist. Nuk kanë nevojë me i vënë më neve epitete. I kanë marrë gjitha ato që ju takon. Si 1200 e kohës tuaj se un jo, s'ka gjë, ka qenë 800 që jo 1.000. Rikon edhe marri 5 pensione. Ka pas 800. Shtu që janë vetë etiketuar, nuk ka asë që përvimoni, po është vetë denigruar, mo zotri, po nuk meret veri me ta. Ka shkelu ligjin, s'ka shkelu ligjin, me qënë se përmëndë disa projekte, të lutem. Ka shkelu ligjin, nëse mundem të të... Një sekund, po, një sekund, më falë. Që ta mbyllim se është një temë, nuk e kuptova pse e the, ne nuk heqim njerëz nga puna nëse bëjmë punën, se na duam për punën, jo se i duam. Por nëse ka shkelur ligjin, do ja po a them unë mbush gojën plot, do shkojnë edhe në burg. Ndjeseni të gjeni punë njerëz. Jo, ne nuk kemi ndërmarrje të gjejmë njerëz të punë, sepse neve ka shkelur ligjin jo në burg, po shkojmë në burg. Saktë edhe të aftë është i gjejmë. Nëse ka shkel, jo, s'kem se është aftë. Edhe nëse trashgojë. Jafti na duhet neve, e pa diskutim, jafti na duhet. Sa ka qenë administrata e Tiranës e përbër nga PD-ista quajmë kështu. Meqense folëm për aktivista apo për patronazhist. Ka lidhje fare me partin kjo. Kur që nga thash, momenti kur i mori ish kryetari i bashkisë. Lutem tani se nuk do bëjmë replikot. Jo, nuk është çështje replike. Po unë isha dika vetëm edhe mbylli. Zotri nuk do heqim as 4000, as 2000, as 1000. Do heqim as sa nuk kryen detyrat e tyre. Ne nuk mund bëjmë punë një zyrtar që vjen rrotull vetëm se i bën like e share fotografive edhe spasave që të më parë ta paguajmë sa një sa pesë pensionistë. Shkonin me qasjen e gabuar në punë. Po jo, më jo me qasjen e sa të kalojmë të disa ato të kanë ta kalojmë të don. Se sjeni që ajaj që do heqim ca e do fusim. Jo, ato ku ti ne po theni, lutem tani.